Kemi kaluar me këto pamje në Paradise Banquet Center në Concord, në qytet pjesë e Greater Toronto Area. Më 17 prill në mbrëmje, mes qindra pjesëmarrësve, antarë dhe të ftuar, shoqata Çamëria festoi 1 vjetorin e themelimit të saj. Kjo organizatë synon të mbajë gjallë në Kanada kujtesën kolektive për gjenocidin grek të ushtruar ndaj popullsisë shqiptare në përfundim të luftës së dytë botërore, por edhe të shërbejë si një zë për të drejtat e mohuara të të mbijetuarve të gjenocidit dhe pasardhësve të tyre. Gjithashtu nëpërmjet organizimeve si ky në fjalë, shoqata Çamëria ruan dhe përcjell në Kanada traditat më të bukura artistike dhe kulturore shqiptare dhe veçanërisht ato çame. Të ftuar nga Shqipëria ishin 3 artistë me emër, këngëtarët Valbona Mema dhe Gzim Kaso, të shoqëruar nga klarinetisti Thoma Loli në ndërtimin muzikor të Gojart Kodrës. Skenari i mbrëmjes ishte përgatitur nga Mergleda Hodo. Antarë të tjerë të bordit të përfshirë në organizimin e 1 vjetorit ishin edhe Ridvan Gjyzeli, Skerdi Sejko dhe Ilir Dine. Në kronikën e zgjeruar kushtuar kësaj ngjarjeje komunitare, do të keni mundësi të ndiqni një përzgjedhje të programit të pasur tematiko-artistik. Është një nder i veçantë për ne sonte, që sonte festojmë së bashku 1 vjetorin e shoqatës Çamëria në Kanada. Një falënderim i veçantë shkon për konsullin e Kosovës, zoti Kadri Dakaj, dhe atashen e kulturës në ambasadën shqiptare zonja Albana Qelosmani. Tani kam kënaqësinë t'ju ftoj të ngriheni në këmbë për të nderuar dhe respektuar himnin e flamurit kanadez dhe himnin e flamurit ton kombëtar. Faleminderit. Si që shikohet edhe nga këto pamje, programin e qelën fëmijët e grupit vallëve Shqiponjët e Vogla, të drejtuar dhe koreografuar nga Ramazan Këllezi. Për shkak të drejtave të autorit, jemi të detyruar që të mos e transmetojmë të plot, pasi rrjetet shoqërore si YouTube dhe Facebook ku ne botojmë video tona mund të na penalizojnë. Megjithatë, të plot mund ta shikoni në transmetimin në televizion ditën e diel më 26 prill ora 9:30 mbrëmjes te Omni 1 Television. Të nderuar zonja dhe zotërinj, të dashur bashkëdetar, të ftuar, miq, sonte është një moment shumë i veçantë për të gjithë ne. Një vit më parë, hodhëm një hap të vogël, por me një qëllim të madh, për të bashkuar komunitetin ton dhe për të mbajtur gjallë Çamërinë ton këtu në Kanada. Misioni ynë dhe juaj bashkë është të ruajmë dhe të promovojmë kulturën, gjuhën, traditat tona dhe të përcjellim ato me krenari brezave që vinë. Çamëria për ne nuk është thjesht një emër, është një plag që ende dhëmbë, por edhe një krenari që na mban gjallë. Është zëri i prindërve tanë, kujtimet që nuk shuhen dhe rrënjët që na mbajnë të fortë kudo që jemi. Ne kemi dëshirë dhe vullnet të ndërmarrim projekte të mëdha, projekte që do të mbajnë gjallë emrin e Çamërisë dhe do të lënë gjurmë. Po për të arritur këtë, kemi nevojë për një gjë shumë të rëndësishme, bashkimin sup më sup të gjithë bashkë. Prandaj u bë thirrje nga zemra, të qëndrojmë të bashkuar, të mbështesim njëri tjetër dhe të ndërtojmë së bashku një të ardhme, jo vetëm për veten tonë, por edhe Çamërinë tonë. Faleminderit nga zemra për pranimin tuaj dhe uroj një mbrëmje të paharrueshme.
Dua me këtë rast, përpara se të bëj një recitim, që t'ju kujtoj të gjitha atë çka kemi plag, dua të përshëndes organizatorët e shoqatës, Zorin Mergleda Ohado, Ridvan Gjuzeli, Skardilat Seko, Ilir Dine, Viola Kaluqi, e shumë të tjerë. Nuk është poezie e gjatë, nuk është më gjatë se rruga që kanë bërë çamt duke i dëbuar nga tokat e tyre, po është një kujtes, një poezi e shkruar nga Luan Rama, nipi Çamërisë, skenarist, poet, shkrimtar. Portat e Çamërisë, ejani, afrohuni. Janë portat e Çamërisë me fytyrë engjëlli. Ikona martirës që në duar mbaj 1000 ëndra. Porta Guri, me harqe arbëri, lagur në shi. Në një lot dëbore porta altar, që u plakën, tek përgjojnë erën dhe hapat që mund të vinë nga larkë. Presin pinjollu të kthehen, karafilat e trëndafilat e tyre, pulsimin e gjakut në prajgjet që do të shkelin. Porta që kratë do të hapit të pushtojnë frymën që vjen, frymën që nuk shuhet, që nuk vdes, dashurinë e munguar, Borziloku. Të dashur miq, para se të vazhdojmë më tej, do të ndalemi për një moment. Në një moment na kthem pas në kujtime, në rënjë, në vendin tonë. Sepse Çamëria nuk është vetëm një vend, është ndjenjë, është kujtesë, është identitet. Le të sjellim në të sallë disa vargje që i kanë dhënë zë kësaj ndjenje ndër vite. Çamëri, moj nëna ime, ç'keqëri e menduar, mos vallë bitë tu të kanë lënë e të kanë harruar? Jo, ne jemi këtu sonte për të treguar se Çamëria nuk harrohet. Ajo jeton në gjuhën tonë, në këngët tona dhe në zemrat tona. Dhe pikërisht për këtë vim në një moment shumë të veçantë, në një moment mirënjohje. Ftoj në skenë shkrimtarin e mirënjohur, zotin Arben Kondi, për të ndarë disa fjalë dhe për të bërë shpërndarjen e certifikatave të mirënjohjes për ata që kanë lindur në Çamëri, edhe pse janë larguar në një moshë shumë të vogël, prapa ta kanë ditur të ruajnë vlerat, traditat dhe kulturën çame. Mirëmbrëma të gjithëve, gjaku im. Vërtet jam tepër i prekur këtu, sot, në këtë fest kaq emocionuese, dhe sigurisht që ju falenderoj të gjithëve. Ju falenderoj me dorë në zemër, sepse vërtet na prekët, na emocionuan. Dhe në mënyrë të veçantë, dua të falenderoj këta organizator të shkëlqyer që nuk harrojnë kur gjakun ton, gjakun tuaj, gjakun tim. Sepse Çamëria kurrë e kurrës nuk ka për të vdekur, nuk vdes do. Jo thjesht nga ne që e kemi në shpirt, e kemi në gjak, por mos harrojmë edhe ata çamër ortodoks janë vëllezërit tanë të një gjuhë, të një gjaku. Pra, përsëris me kënaqësi, në mënyrë të veçantë, këtë vajzën tunë, më falni se nuk di emrat, por disa emrat të tjerë di si Vanin, si Ilirin, Ilir Dinen, si Arberginën, e të tjerë që ndoshta unë nuk i di mirë, nuk i mbaj mend. Emrat për këtë gjë të jashtëzakonshme që po bëni në Kanada. Pse? Sepse Çamëria ka nevojë dhe për zërin tuaj. Është gjë madhështore që këtu në Kanada të ketë një zë të fuqishëm për sa i takon Çamërisë, që nesër pas nesër nuk është habi ky zë të jetë i fuqishëm deri në politikën e lartë të Torontos.
të Kanadas. Në këtë kuadër, falënderimi është i përsëritur për këta djemë dhe për këtë vajza që po organizojnë këtë gjë. Ç'ju them tjetër? Është vërtet moment emocionus, ju falenderoj nga zemra dhe është një rast për t'ju njohur më shumë, për t'ju njohur dhe për të qenë më të bashkuar, që mos ta harrojmë kurrë këtë çamëri, këtë krenari, këtë pjesë kaq vitale dhe të pavdekur të kombit shqiptar, të kombit ton. Suksese, kënaqësi që jemi bashkë, uroj mirësi në familjet tuaj, mirësi në fëmijët tuaj, mbarësi në punën tuaj. Faleminderit shumë, respekte. Atëherë, shoqata çamëria në Kanada jep mirënjohje zonjës Selime Sela Tahiri, si një nga pionerët e komunitetit çam në Kanada, që mbart me vete rrënjët e çamërisë dhe historinë e saj. Përmes sakrificave dhe përkushtimit tuaj, ju keni ruajtur gjallë identitetin dhe kulturën tonë, duke e bërë urë lidhse mes brezave, me mirënjohje të përjetshme për kontributin tuaj. Faleminderit shumë të gjithëve që jeni në sot këtu. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Po. Okej. Po ashtu, një mirënjohje të veçantë ka edhe për zotin Gani Mezani, që nuk është këtu, por duhet të vi këtu bashkëshortja e zotit Gani. Mirë se ardhje për të gjithë. Mirë se ardhje për dy bilbilat të ardhur nga Shqipëria, Valbona Mema dhe Gëzim Kasa. Në veçanti dua të falenderoj bordin e shoqatës, e cila me një punë dhe përkushtrim na bëri sonte që të mblidhemi këtu. Është një vjetori i krijimit të qamërisë. Qamëria nuk është vetëm një emër, si që tha folci përpara. Qamëria është një identitet, është një histori, janë rrënjë. Qamëria nuk harrohet, po do kujtohet dhe gjithmonë me dinjitet, me krenari, do t'jetë për ne dhe në vijim të brezave që vijnë. Gëzuar gjithve dhe një mbrëmje shumë të bukur. Rrof qamëria. Është edhe një mirënjohje tjetër për zonjën Ismete Nauk, të cilën e ftojmë për ta marrë mirë brëma, motra edhe vëllezër qamë. Faleminderit që më bënd këtë derë, që dola në stenë dola fosem për qamërin, rroth qamëria, edhe faleminderit shumë shoqatet qame. Jam vajzë ka filati, u rritë në filat, u martua që në filat e qamërisë, u buq nanë, i ka me 3 familje erdha në Kanada, një mile e 69. U festuam, nuk i shkollaj, erdhë në një vënd që nuk u kesh mjeri, nuk u njohim vëndet, po, qamëri nuk e harroj kur, kam 57 vjetë këtu. E jam shumë e lumtur, kjo natë, në rabi të gëzuar të tërë. Por erdha në Kanada, nuk u njohim njeri, nuk u njohim vëndet, ku të vejme, ku të kthemeshim.
Harova të thoshin një gjë. Të thuash. Kur rika ka qamëria, s'kesh mundësi të marri tjetër gjë. Vetëm mora di gurë të qamërisë dhe I kam këtu që kur edha në Kanada. Gurë të qamërisë. Do I them djalit kur ti ki të më I vëri atje. Është dhe mirënjohja e fundit që është për zonjën Zejnepe Bigo Gjyzeli. Hajde more këta djelë të qamërisë, o janë alka more djelë murisë. Hajde more sa hije, mu ka ku bendi, o djelë ma more me zëmër leve. Këta djelë të qamërisa janë alkaje djelë murisa. Amaneti përëndis qamërin mos ma haroni, se vatanin që në la se harojnë jem të qam. E nëse qam ti resh në emër, qamërin e ke në zemër. Opa, ajde! Për bot janë anë e mban, po zëmrën të ty e kanë, se nuk haro e të vatani, po të parë ku kanë lera, e bona për vëllone të gjani, qamëri lulja merë. O ju qamëris, ku do jeni more dhe jetoni, amanetim përëndis, qamërin mos ma haroni, se vatanin o që në lam, se harojnë djem shqipëtar, shqipëtar ti resh në emër, qamërin e ke në zemër. Është nga gjiri, I e gjaku zemrës time, po ti e nëna unë jam viri. Shqipëri, moj nëna ime, ti më dhe qumë është nga gjiri, ti e gjaku zemrës time, po ti e nëna unë jam viri. O më mësove moj në krenare, që me shtanë të ngre doli, soprat e tu
Ua bujare Toronto dhe Alti O ku nuk bankë në vëtë mija O prodha botën kur betë vi Më të bukur se ty zgjeta O nëna ime moj Shqipëri Shqipëri moj nëna ime Ti më vequ mësht nga gjiri Ti e gjaku zëmbrës time Ti e nëna unë jam më biri Shqipëri moj nëna ime Ti më vequ mësht nga gjiri Ti e gjaku zëmbrës time Ti e nëna unë jam më biri Falemderit shumë Aty ku më lindi nëna Atje rem, atje ngëdhihem Atje më fluturo zëmram Atje ulem, atje ngrihem Si zot fluturoj mbi male Për më ngopet zhanime era Në to lëndina livade Po të pushoj edhe një herë Në to lëndina livade Të pushoj edhe një herë Ajde Të marave për pjetëm Për bilule birongaja Por si ketri për mi fletëm Aty qeshja more, aty qaja Aty ku më lindi nëna O ku pipa gjirine e that Atje let më vdes more zëmra Atje do të ngjallem prapëm Atje let më vdesë zëmra Atje do të ngjallem prapë Panu nga uki, panu nga paki I munim sakër, ishkim qinaki Panu nga uki, panu një ron I munim sakër, ishkim një ron Tati du kuston O tati du kuston
prish. Aman e aman, ta kam fal dy zemër që ta dish. Gjani, gjani, gjan, ti gjysma ime luturis. Aman e aman. I kom një lot pikon si jarë, se në shiku jam shqiptar, dhe kur mali ti në kora, për atë kanë kësja mora, dhe kur mali ti në kora, për atë kanë kësja mora. Damaldani via via, është Kosova, o Shqipëria, resi zemër Shqipëria, o sa e madhe, o Shqipëria. Damaldani via via, është Kosova, o Shqipëria, resi zemër Shqipëria, o sa e madhe, o Shqipëria. Rrugës time për Shqipëri, i na përcjellaj tririzi, dhe unë isa për me ardhe, por si mana e drinit bardhe, dhe unë isa për me ardhe, por si mana e drinit bardhe. Shqipëria, resi zemër Shqipëria, o sa e madhe, o Shqipëria. Damaldani via via, është Kosova, o Shqipëria. Resi zemër Shqipëria, o sa e madhe, o Shqipëria. Hajde! O të rapi morena, o në mashkullore, e foli qërë, që zimore me goja. Hajde të rapina, o në mashkullore, e foli qërë, që zimore me goja more. Hajde! Opa! Po lerit jem, e mi more të shkojna, po se ju s'kuq more ju, a ju bëj me boja, ju s'kuq
ju bëj more me bojë, e qërqis të pulli, o e mbrin ma to në more. Dolin shkurti, hyri more marsi, o në qiro kaster, o se qubra bimbashi. Hajde të brano, bimbash more të brano, o qërqizi more me, o me i to lam në more. Ku se njohu besën tonë, dhe në botë dhe në gjithë tonë, besë shqiptari i thonë, me tradite me zakon. Ku se njohu besën tonë, dhe në botë dhe në gjithë tonë, besë shqiptari i thonë, me tradite me zakon. Ore ato tradita e besë, o nuk i blej e nuk i shesë, i pata që në mëngjesë, do t'i mbaj gjersa të vdes. Ato tradita e besë, o nuk i blej e nuk i shesë, i pata që në mëngjesë, do t'i mbaj gjersa të vdes. Ajde bravo, opa! Shqipëtari, amanet nuk e tretë bari, e kalëm traditi i pari, nga baba e mori djali. Ku janë burrat e parë, ata janë veç shqipëtarë, me një të shtrënguar dore, danit kufi dhe sinore. Ato tradita e besë, nuk i blej e nuk i shesë, i pata që në mëngjesë, po do t'i mbaj gjersa të vdes. Do t'i mbaj, do t'i mbaj, do t'i mbaj gjersa të vdes. Do t'i mbaj more, do t'i mbaj, do t'i mbaj gjersa të vdes. La bëri të thura këngë, mu e shtrejta la bëri, të thu lidëm dhe u rritëm, të kujtoj me dëmshuri. O la bëri të thura këngë, mu e shtrejta la bëri, të këty lidëm dhe u rritëm, të kujtoj me dëmshuri. La bëri moj, la bëri, s'ka si ti moj, s'ka si ti. Kush të thot moj, je e ashpër, je e larë në flori. La bëri moj, la bëri, s'ka si ty moj, s'ka si ty. Kush të thot moj, je e ashpër, je e larë në flori. La bëri o vëndi i bukur, ande nga jam edhe vehet, me kurorën
për mbi kokën, duke shpor si një princesh. O hlapëri, o vëndi i bukur, për ty do këndoj një jetë, për ty do këndoj një jetë, dhe pasë si kur të mbes, dhe pasë moj, dhe pasë si kur të mbes, dhe pasë si kur të mbes, do këndoj gjerë sa të vdes. Lapëri, moj lapëri, s'ka si ti moj, s'ka si ti. Kush të thot moj, je ashpër, je larë në flori. Lapëri, moj lapëri, s'ka si ty moj, s'ka si ty. Kush të thot moj, je ashpër, je larë në flori. E lekzuar, falemderit, o shtop zoti, falemderit. Tu humanku, që moj belhon, ma bënë me esi, ma bënë me dor, ma bënë me esi, ma bënë me dor, të pretjali në obor, ma bënë me esi, ma bënë me dor, të pretjali në obor. Hajde koni spoli, saranda. Në kështë pi, jam e të rasa, del më kale shëse plasa. Në kështë pi, jam e të rasa, del më kale shëse plasa. O del më i del, ti në dritare, vajzat qa me lozonjare. Del më i del, në dritare, vajzat qa me lozonjare. Barbaros, Basiliko, o dhën të mija kushido. Barbaros, Basiliko, dhën të mija kushido. Ajde dhën të mija kushido, se s'jami zoti për to. Ajde dhën të mija kushido, se s'jami zoti për to. Lëndërgjiri, hopa, hajde! Ore nuk jami zoti për to, se dolos me mike no. Nuk jami zoti për do, se dolos me mike no. Ama se dolos me mike, oh, me mike suliote no. O se dolos me mike, oh, me mike suliote no. Se s'më bëre se vdali, mike me fustan kambëri, se s'më bëre se vdali, ama se s'më bëre se vdali, o për një vetull për një si, se s'më bëre se vdali, për një vetull për një si. Hajde i ka t'jush kusta,
Dedikatjush për vajzat e çunat e veshur me kostumet e bukura popullore. Në male tona këndon të një vajzë, në male tona këndon të një vajzë, zërinja të gjova me sy nuk e pashë, zërinja të gjova me sy nuk e pashë, zërinja të gjova me sy nuk e pashë, zërinja të gjova me sy nuk e pashë. S'ma dha me babana, s'ma dha mutra me bëllana, s'ma dha me babana, s'ma dha mutra me bëllana.